Përshëndetje Sterila, po në fakt jemi gati, do doja ne ndodhemi në sipërfaqe të ujit dhe do doja të tregoja pjesën ku uji ka depërtuar, ka kaluar mbi rrugë dhe është bërë dhe është pjesa e përmbytjes. Ndodhemi përsëri në Botë Vjetër, është një zonë e cila është e përmbytur, por jo me rrezikshmëri të lartë, ndaj mbahet në mbikëqyrje nga forcat e ushtrisë për çdo rrezik dhe për çdo situatë të cilën mund të vijë si pasojë e orëve në vijim. Do doja që bashkë me ndihmën e ushtrisë të tregonim dhe pjesën tjetër të përmbytur të zonës, është siç e thash, është një zonë e cila ka përmbytje, sidomos pjesa bujësore, pjesa e tokave, serave është gjitha e përmbytur duke shkaktuar dëme të konsiderueshme për sa i përket banorëve. Ne kishim edhe një banor i cili më herët shprehu se kjo është një situatë e përvitshme dhe asnjë qeveri deri më tani dhe qeveria nuk ka marrë asnjë mas për sa i përket sikur dhe dëmshpërblimeve për gjitha dëmet që janë shkaktuar, qoftë ato elektroshtëpiake, por qoftë ato bujësore. Në një prononcim pak më herët gjithashtu një banor tha që kjo situatë është aq janë mësuar me këtë situatë si dhe kanë dhe një varg në banesat e tyre duke për të mundur transporti. Duhet thënë që në zonën e Botit të Vjetër, në këtë zonë që ne ndodhemi tani, banorët nuk kanë mundësi të lëvizin me makina private, por vetëm me ndihmën e ushtrisë dhe me ndihmën e varkave. Por me çfarë kemi biseduar me pjesëtar të ushtrisë, të forcave të armatosura, ata na kanë thënë se në rast se rreshtet e shiut do të vijojnë dhe kalimi me kamion do të bëhet i pamundur duke përdorur vetëm varkën si mjet transporti, ndaj u kanë këshilluar dhe qytetarëve që të tregojnë kujdes dhe të kalojnë në katet e sipërme të banesave për cilin do i cili nuk mund ta lërë shtëpinë e tij vetëm.